Falkenberg për mbështetjen e jashtëzakonshme austriake, dhe në veçanti për mbështetjen që jep procesit të hapjes negociatave për Shqipërinë. Ndam së bashku shqetësimin për qëndrimin e shumë faktorëve europian në raport me mosbesimin që ka krijuar qeveria shqiptare, duke mos plotësuar kriteret kryesore të hapjes negociatave. E sigurova që Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar janë vendosur atë japin gjithë kontributin tonë për të tekaluar këtë krizë të rëndë politike dhe problemet kryesore të shkaktuara nga kjo krizë politike dhe nga kjo qeverisje që janë dhe pengesa kryesore për hapjen e negociatave. Dua ta them fare qartë para jush dhe para gjithë qytetarëve shqiptarë që rruga që ka zgjedhur Edi Rama është rruga absolutisht e gabuar në këtë javë që ka mbetur për marrë një vendim kaq të rëndësishëm për vendin tonë. Është rruga e njohur e fajsimit të çdo kujt tjetër, e sulmeve ndaj Bashkimit Evropian, e sulmeve ndaj qeverive evropiane, e sulmeve ndaj shenjestrës së preferuar opozitës, Partisë Demokratike, medias, madje edhe qytetarëve për të hequr vëmendjen dhe për të hequr përgjegjësinë nga në fakt i vetmi njëri përgjegjës për këtë situatë. Dështimi për herë të katërt ka vetëm një firmë, vetëm një vulë, vetëm një emër, dhe ky është Edi Rama. Për te këti dështimi, Edi Rama tregon se është pengesa e vetme për të tekaluar këtë krizë dhe për të zgjidhur problemet që na mbajnë pengë. Opozita e Bashkuar është në krye të detyrës. Propozimi ynë për dalje nga kriza dhe në veçanti propozimi për reformën zgjedhore vazhdon të mbetet në tryezë, dhe me këtë përgjegjësi që kemi marrë para shqiptarëve, me të njëjtën përgjegjësi kam konfirmuar sot ministrit të jashtëm austriak se mund mbështetem plotësisht tek Partia Demokratike, tek Opozita e Bashkuar. Ne jemi të vendosur të bëjmë gjithçka që Shqipëria mos mbetet peng i korrupsionit, i lidhjeve të politikës me krimin, i kapjes së shtetit dhe azgjësimit pushteteve të pavarura, qofshin këto drejtësia apo media e pavarur, dhe se synimi im kryesor është që përmes zgjidhjes e krizës politike t'i ofrojmë shqiptarëve atë që meritojnë. Të dalim nga marshi i ndjetro ku e ka futur ekonominë dhe politikën kjo qeveri dhe ky kryeministër, dhe të ecim përpara me vendosmëri, me vizion dhe me qartësi të plot për të kryer detyrat tona të shtëpisë, duke luftuar korrupsionin, duke shkatëruar lidhjen e krimit me politikën, duke i nxjerr parat nga xhepat e politikanëve të korruptuar, të oligarkëve dhe të bandave kriminale, dhe duke i kthyer këto para aty nga janë vjedhur në xhepat e shqiptarëve. Zoti Basha Dikri, diplomati i Bashkimit Evropian Josep Borrell, u shpreh se Kosova nuk mund të jetë shtet përsa kohë superfuqisë si India, Kina apo Rusia nuk e njohin pavarësinë e këtij vendi. Sipas jush, a ka ndonjë ndryshim në politikën e jashtme të Bashkimit Evropian në raport me Kosovën? Kosova është një shtet i pavarur i njohur nga shumica e vendeve anëtare të Organizatës së Kombeve të Bashkuara dhe nga shumica dërmuese e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe të NATO-s. Me mbështetjen e këtyre vendeve, Kosova ka arritur progres të jashtëzakonshëm në konsolidimin e praktikave demokratike, siç treguan edhe zgjedhjet e ditës së diel, që në fakt janë një shembull jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë rajonin, por në veçanti janë një shembull për Shqipërinë, ku tregohet qartë se kemi të bëjmë me një shtet që ka institucione mjaftueshëm të konsoliduara për të garantuar demokracinë funksionale, zgjedhjet lira të ndershme, respektin e drejtave të minoritetit serb, çka nuk mund mohohet nga askush dhe me sa pash nuk mund mohohet dot, madje u përshëndet edhe nga presidenti serb Aleksandar Vučić. Këto janë faktet. Kosova është një shtet i pavarur, i konsoliduar, dhe për Partinë Demokratike dhe Opozitën e Bashkuar, mbështetja ndaj Kosovës për luftën kundër krimit dhe korrupsionit, prosperitetin ekonomik dhe integrimin evropian dhe integrimin euroatlantik dhe bashkëpunimin më të ngushtë midis dy vendeve tona është prioritet i dorës parë.